Dhe ja ku vimi njerë në studio mishë të dashur, studio e cila duket më e bukur se kur, me shumë të drejtë, na ka ardhur shumë princesha, njëra më e bukur se tjetra, njëra më e talentuar se tjetra, dhe kemi vetëm një princ të kaltër, më i vogli, por një karakter shumë interesant që do ta shohim dhe në interpretim, edhe në bisedën që do të kemi me këta të ftuar special sot. Unë kam kënaqësinë të kem në këtë studio pikërisht në Mikesh, koreografe, është Regina Çuko, mirë se erdhe Regina. Faleminderit. Gjithashtu edhe me master në administrimin e institucioneve sociale. Kënaqësi që rivjen në studion ton. Faleminderit. Jo vetëm kësaj here, por me shumë fëmijë. Në herë tjetër kemi folur për të gjithë aktivitetin tënd, për angazhimin që ke me fëmijët. Sot i kemi këto talente konkretisht shumë të vegjël, si a bën? Ta janë të mirë vet, janë lumturi. Ja, filluan ata të kërcenin tani, isho tani. Filluan të luajnë. E ndjen me njëra ata. Ata janë grupi më i vogël. Po pra, janë shumë të vegjël. Cila është grupmosha e tyre? Këto janë 4 deri në 5 vjeç. Janë shumë të vegjël. I kemi quajtur grupi ëngjëjt. Me të drejtë. Nga vetë grupmosha dhe nga vetë bukuria që kanë. Të merresh me këta, të merresh me këta, është lodhje. Sa lodhshëm është për ty të impenjohesh që ata të fiksojnë koreografit. Ata kanë më të mirë dhe më të lehtë kur punojnë me lojra, kur unë jam i kësaj bëj lojrën me kërcimit. Atë shtu i kanë qef, i fithin direkte dhe të japin më të mirën e tyre. Të shkëlqejnë. Ki gjetur formën, pra. Po, po, një mënyrë më të mirë. Sepse edhe me të bërtitura nuk zgjidhet asgjë. Jo, sigurisht që merr efektin negativ pastaj. Megjithatë, grupmosha që ne kemi sot në studio janë shumë të vegjël. Shumë të vegjël. Edhe natyrisht ty do duhet të bësh edhe punë psikologjike me to. Po, besoj përveç interpretimit që ti i bën për ushtrimet dhe kërcimet, të duhet komunikosh dhe të flasësh shumë me to. Unë jam bërë njësoj si ata. Kur unë punoj me fëmijët 4-5 vjeç, unë jam 3 vjeç. Kur punoj me të mëdhaja, unë jam 6 vjeç. Pra detyrimisht. Ne bëjmë njësoj. Duhet të futesh brenda botës së tyre. Brenda botës së tyre të bëjmë njësoj dhe me moshën dhe me mendjen, me logjikën, me imagjinatën që kanë, me ëndrat, me dëshirat. Plus që këta të frymëzojnë të bësh dhe koreografi të bukura. Shusha, në fëmijët. Ja, ka filluar atmosfera e fëmijëve se thash, nuk janë vetëm për të kërcyer këtu, po ishin dhe llafollok të jashtëzakonshëm. Deoni, apo jo? Deoni, Deoni e borromuje në grup, Deoni është. Një është, po sa për të gjitha vajzat aty Deoni, kështu që në një farë mënyre, me zi po presin këta fëmijë të interpretojnë. Të kërcejnë pak se... Po pra, ti fusin pak në linjë, sigurisht në kemi ato momentet ku duan të bisedojme dhe të flasin pak më tepër për të gjithë këtë eksperiencë dhe punë, por fëmijët po presin. Jeni gati fëmijë? Kështu që le të ngrihet muzika dhe të shijoni këto ëngjëj të vërtet që do të na kënaqë sot. Gummy bear.
gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Bravo, bravo, ju lumt, ju lumt. Ja, i duhe pak atmosfera për të ngrohur, për të nxehur. U lodhët kalamaja? Ja! E di që nuk lodhen, hajde uluni një herë këtu të gjithë. Hajde dish tani. Ja kështu si flutra të vërteta, dhe ndo uleni pa ngush me njëra tjetërë. Hajde këtu. Asa, më në më shtë. Deoni, hajde, Deoni, hajde pak këtu. Hajde, Deoni. Ulu ati ke... Hajde pak këtu, Deoni. Kush është kjo? Ju në zotë të gjithave. Ja, me njerë. Me njerë. Deoni, sa vjetë që ti, Deoni? Livia, hajde uleni. Tre! Tre vjetë është Deoni, kjo të mërëshme është tre vjetë. Po ty të pëlqen shumë të kërcesh? Po! Po, qëfar di të bësh tjetër ti përvec se të kërcesh? Të këndosh për shëmbull, të recitosh për shëmbull? Ima, unë... Di vjersh? Po! Pa ma thua një vjersh njërë të dyxonë, pa njërë. Vjersh të artë asma fua, qardu ratë me stove mu uave, da qesh ve më fotë. Dhe kanë si vubrata plot, hapi duar vogël, po me fruta, do t'imbush mall, ndarvë, ftoj verush. Një dorë drugitje, për Deoni! Sa bukur, recito, kushta kam suar këtë vjeshën të Deon? Ajo që ta ringu që bon ashtu topat. Ashtu, a? Talentet të vërtet, jo vetë për të kërcuar, janë naturat të qlirëta, apo jo, Regina? Po, dëgjo, Deoni, po shok, nuk jeti këtu, vetëm goca, ke shoqe? Po. Ja ku e ka partneri në e që? E pas edhe një partneri, apo jo? Si ka emrin partneri ajo të shoqe ajo të në kërësim? Nejla. Gjitha i di, Deoni, të gjitha i di, Deoni, edhepse është ka që i vogël, ja pra talentet e videntojnë qyërët. Në kërësim i kap ushtrimet letë, është mësuar... është i pari që i mësonë? Dhe edhe i pari që i borë mui prapë të qitë grupin, a i është? Ju e doni shumë Deoni, jemi lidhë. Apo jo? Se ka i shumë goca, sa jeni tu vetëm një djallë keni, apo jo? Po ti bukur është me këto sytë shka të bukura, ma thua e pak se e ke emri. Esli. Esli, sa vjetë është Esli? Ema, këthe. Jam 5. 5 vjetë që Esli. Esli të pëlqen të kërcej shumë? Amberishe dorën. Po kur ishe edhe më e vogël, kur nuk ishe shkuar akoma në kurs, kërceje në shtëpi, pra ndaj të që mami... Jo, nuk kërcesh, ja. Nuk kërcesh, ta një mësuar që të kërcesh. Dhe qëfar të pëlqen të kërcesh më shumë? Apo të gjitha? Qëfar të mësuar mësuesja të gjitha i kërcen? Të gjitha. Pas kam dhe një, si spanjole pas kam këtu. Ma thua e pak emri. Amber. Amber, qëfar emri? Amber, po knaqesh këto ditë fesa, se po na vjen viti i ri, po na vjen krysh lindjet. E ke zbukuruar pemë? Tani po jem në vitri, e nuk kam pemë të regu atë. Më ndimo pak, Regina. Më të rego. Nuk kam pemë një pemë. Emrin. Vesa. Emrin. Vesa. Vesa, më të rego pak për pemën të nda. Unë kam bërë pemën. E ke bërë dhe ti pemën? Unë kam bërë pemën të regu. E ke blerë, po e ke zbukuruar me qëra shumë të pukura. Po, me vjongë. Tani do më thonë një pak të gjithë bashk një zëri. Ju me zi po e prisni baba gjyshin e vitit të ri? Po! Po mirë, ju që prisni baba gjyshin, a i keni shkruar letër baba gjyshin? Po! Kush nuk i ka shkruar akoma? Unë jo! Asti, të prisni pak të bukuroshin tjetër me të busë të bukura. Ma thoi emër njerë? Unë e kam emrin Ajla. Ajla, Ajla, po ti do t'i shkruash besoj baba i gjyshit një letër për t'i shprehur dëshirën që ke. Ke menduar ti se çfarë do të sjell baba i gjyshit? Po. E di, do t'a them, po do t'a ruajmë sekret. Unë kam bërë temën. Skateboard. Me skateboard për të bërë gjiro si që duhet. Tani unë duhet t'i pyes të gjithë për emrat, se zëtua që asë njëra nga princesha të nëmbes në hije këtu. Pa. Do t'a kalojmë mikrofonin nga e para. Do t'a kalojmë mikrofonin nga e para, do t'a kalojmë të gjitha me ratë. Livia. Livia është e para, apo jo? Po, urna. Edhe t'i zemër. Livia, sa vjetë është Livia, më thua e pak? 6 e gjysë. 6 e gjysë. Prit, shtu një pak që që ta shë pak Livia, se më umbi Livia fare. E ke shkruar letrën në baba gjyshit? Pa. Qëfar i ke kërkuar? Nëse kam të simë, të mësjeli
nëse nuk më gjen ato gjëra, pse çfarë doj? Pra e rëndësishme që baba gjyshi të të sjellë një dhuratë. Pa. Se i pasë kërkuar shumë gjëra Livia më duket. Ë? Po janë sjellë të gjithë mirë, prandaj presë dhuratën. Mirë, po. Jepja shoqes mikrofonin, emrin na thuaj zemër? Ina. Ina. Edhe Ina the që e ke shkruar letrën apo jo? Do na thuash dhuratën apo do të harruash sekret për baba gjyshi? Do t'a ruaj sekret që ta di vetëm baba gjyshi. Se disa thonë që po e the dhuratat, nuk t'i sjella i pastaj. Po ke bërë sjellje të mira ti na gjatë së kohë, se baba gjyshi ju sheh të gjithëve. Ju sheh nga lart nëse juve silleni apo jo mirë. Nuk e ke mërzitur mamin dhe babin. Ja. Bravo të qoftë. Kalojmë tek shoqja tjetër që shën ka gjatë si balerin, si e ke emrin? Gloria. Gloria. Gloria, ke dalur këto ditët e festave, ke filluar të kërkosh mamit dhe babit gjëra nëpër dyqane, dhurata. Pa. Ë, i ke menduar dhuratat? Pa. Çfarë për shembull? Më thuaj një dhuratë që ti do doje shumë për festa, dikush të ta dhuronte, ndoshta jo vetëm baba gjyshi, po edhe gjyshet, gjyshërit, kushurinjt. Një kukull. Një kukull, kështu se puna jote. Një kukull Barbie. Kemi dhe një vajzë tjetër, kalojmë tek shoqja. Më pëlqen pas edhe disa spanjolle në grup, Regina. Po, po, i kanë të mira. Ma thuaj pak emrin. Biona. Edhe një emri? Biona. Shoqëron në partnerët e shoqet. Biona, po pra. Biona. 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 Pas e shumë të veçantë emrin. Kushta ka vendosur këtë emrin e bukur? Baj mikrofonin afër. Dajo. Daja? Pas ka shumë shia. Të ka vë një emër të bukur si që e dhe vetë. Po ti do bëhesh balerin ti se të shohësh rikë shu qafën dhe mban drejt. Të pëlqen të bëhesh balerin kur të rritesh? Po. A, nuk është se do të mësosh vetëm për momentin. Deoni që nuk pushon, Deoni. Nuk pushon, Deoni. Ku shkon në kopësh? Shkon ti në kopësh? Po tani vazhdo. Po, hajde ta kalojmë te shoqja tjetër. Mikrofonin. Ndihmoje pak ta marrë shoqja tjetër. Pra se shkojmë në kopësh akoma. Dhuratën e baba gjyshi dhe ke menduar? Po. Çfarë është, ma thuaj pak? Unë doj që të më bëj një dhuratë me sirenash. Me sirena, dhuratë tipike gocash. Mirë, kemi dhe një vajzë me balluke, se gjitha që keni me flokë të ngritur e lartë, për pas kemi... Kemi gjithë balluke, kemi edhe, ja, ku e kemi dhe një balluke tjetër, e cila më ka ngellur aty në cep. Hajde një këtu afër meje, që mos ngellë është ti. Hajde, opa, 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 do ullesh. Këtu, ja, ja, ku e kemi këtu, që të gjitha balerinat ti kemi këtu. Dhe unë ja, shofim të kamera. Më thuaj pak se ke emrin bukurosha. Nela. E marrë krikët. Ti kërcet me Donin gjithma? Po. Dhe më thënë, ti e më me fatë këtu. Se gjithat të tjera të kërcet me goca, kurse ti e ke edhe një qamarok të vogën për të kërcyar. Po. Ku të ta festosh vitin e ri? Me mami, me babi, në? Po. Ke përgatitur dhe një kërcim të bukur, do kërcesh natën e vitit të ri? Po. Se ngrihet muzika atë ditë, ju do kërceni shumë besoj. Të gjitha. Të do e njësim festën. Të do e njësim festën. Festën e militari. Kemi dhe një që më duket shumë e urt, me që se... Folina. E urt, por me një busjeshje shumë të bukur, më thua e emri zemra. Unë e kam emri në Anjela. Anjela, sa vjetë që e ti Anjela? Gjasht. Gjasht vjetë. Dhe i një balerin në vërtet që kërcen bukur, a? Të përqenë po në shtëpi përveç orës që mëson me mësues e Reginën. Kërcen në shtëpi? Ja. Se vetëm në kurs të pëlqenë, a? Pa. Po ti e ke menduar dhuratën? Akoma. Akoma, je duke e menduar. Kete pako, kete një afko. Mendoj e mirë që do të vi dhurata më bukur që ke pritur ndoj njerë. Okej. Tani, do kalim të kjo princesha tjetër që e kam këtu në krama, thu e pak emri. Ema. Ema. Ema e mërzitur ti? Mërzitë pak të ngele aty poshtë? Ja, ku e ta një përbal kamerës është Ema, pas i kërceu shumë bukur. Ema, më trego pak, të pëlqen të shumë kërcimi, apo ke qefë se pina e që shaty tako është me shoqe? Flisni për shumë vëllim me njëra tjetërën, kur shkoni në kus për Frozen, për kukullat. Flisni me njëra tjetërën? Po. I shikon kukullat vizatimore? Po. Të pëlqen filmat vizatimore? Jo. Nuk i ke qefë? Po, qëfar bënë në shpi, dë gjënë muzikë për shumë? Të lumët. Po për vitin e ri, qëfar dhuratë dëshëron ti të marrësh? Ato robat të Elsës dhe Tanës.
Rrobat e Elsës e të anës, si shumë fëmijë, si të gjithë fëmijët, si të gjitha vajzat bukuroshe. Ndërkohë, këtë bukuroshe në pyeta të parës, e kisha afër, jemi këtu të kjo bishta Letësia, mbaj mikrofonin të Dora. Më thua e pak emri? Unë gjo Maura. Kushti ka bërë këto flokët kash të bukura sot? E ka bërë parukerja. E parukerja. Të angazhuara dhe tek parukerja. Pa, pa. Sepse do të bënin daljet e tyre televizive. Hajde ulu këtu. Do t'i falenderojmë dhe prindrit që janë të përkushtuar. Sepse janë shumë të angazhuar, apo jo? I përkushtohen fëmijëve. Po ti zemër? Çfarë do? Doni unë zemër. Çfarë do marrësh për vitin e ri? Çfarë durate i ke kuar babagjyshit? Një kukull. Një kukull edhe ti. Doni hajde të bukur. Shumë mirë. Lëre Donin. Lëre se. Hajde Donin. Është vetëm mashku në këtë studio dhe ka të drejtat. E kemi dhënë liri, ë? Dhe jemi tek bukuroshja e fundit me trëndafila. Jepi ja shoqes mikrofonin. Çe ke emrin zemër? Orkida. Orkida. Orkida, që ke shumë e bukur me ato syçkat. Kush ti ka lëruar kaq bukur syçkat? Është turp. Mami. Mami dhe ato trëndafilat në kokë. Orkida, ku do ta festosh vitin e ri të zemër? Ja, ulo zemër. Në shtëpi. Në shtëpi. Të pëlqen të kërcesh shumë? Po. Kërcen gjatë gjithë kohës? Po. Pra në pjesë më të madhe ti mundosh të kërcesh, apo jo? Po. Po ta mbështetur. Po, për vitin e ri ke vendosur çfarë do të marrësh dhurat? Çfarë ke kërkuar? Ai bukur Aniel. Një kukull. Një kukull. Të gjitha dua kukulla. Dhe unë uroj që babagjyshi t'ia plotësoj të gjitha dëshirat, por ndërkohë juve gjatë ditëve nuk duhet të bëheni edhe shumë tekanjose. Të kërkoni gjëra ekstra. Për shembull, shumë dhurata duhet mendoni një që tjetë më e mira. Është një periudhë shumë e bukur dhe më sa duket dhe ti e shijon shumë Regjina, apo jo? Po, pëlqen shumë. Për të çdo gjë e tjetër, megjithatë, shoh që vajzat janë kryesisht. Çu ndodh në pjesën më të madhe në kërcim, janë vajzat ato që sillen për të mësuar? Po ju pse përgjigjët? Regjina e keni emrin të gjitha? Me emër të mësuesës. Nga që përvajson se janë të grupi Regina Benz. Natërishme, pra shumë të ndrejt. Pa, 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 unë e Daoni. Po, ti e Daoni. Ti e Regini, vogël. Tani kjo është periudha që bëhen më shumë koncerte dhe fëmijët janë akoma më të angazhuar, më me dëshirë, kërcejnë. Dhe kemi dhe koncertin e madh të vitit të ri, që do ta bëjmë në datë 24, dhe është një angazhim më vete, apo jo? Po shumë i madh, na ka marrë goxha muaj pune, dhe fëmijët janë përkushtuar, prindërit. Po, çfarë ndodh? Angazhojeni për të krijuar edhe koreografi të reja her pas here, edhe pse bëhet fjalë për fëmijët? Sigurisht. Mori Doni. Po, po, do e mbërë koreografi të reja, sepse edhe ata të nxjerrin në pa vlera të reja që mësojnë, kërcimet, ushtrimet, pra çdo gjë vjen në rritje. Siç rriten ata, rritet edhe nga ana profesionale, çdo fëmijë. Megjithatë, ky është vetëm një nga grupet apo jo? Ky është një nga grupet. Cilat janë grupet? Kemi 5 grupe. Ja, na dëgjojmë pak zysh, duhet të rrini urt se do të dëgjojmë pak mësuesa Regjini, po flet. Dakor? Se pas pak do bëhemi gati për kërcimin tjetër, kështu që shplodhuni. Ai Regjina Dance ka 5 grupe, të cilat variojnë nga 4 vjeç deri në 13-14. Pra ka dhe mosha më të rritura. Po, ka dhe mosha më të rritura që kemi quajtur grupi rinor. Kemi grupin e fluturave, grupin e yjeve dhe grupi rinor që janë vajzat më të rritura. Gati në prag adoleshente apo ato janë adoleshente dhe janë grupi që janë edhe të lodhshme, po edhe të falin kënaqësi më të mëdha. Se marrin shpeshherë edhe formën e një profesioniste e të vërtetë apo jo. Kështu që angazhimi yt është me kohë të plotë. Me kohë të plotë dhe si me mendje, si me zemër, si me punë, me të gjitha. Në gjithçka. Çfarë do interpretojnë në këtë koreografi të dytë fëmijët? Do bëjnë një luan. Të gjithë një luan të vogël. Një luan. Luanesha dhe një luan. Dhe oni një luan kemi. Je gati për të bërë luanin? Po. Po, ti je gjithmonë gati. Po. Hm? Po. Doni është gati për të shoqëruar luaneshat e veta. Luaneshat e veta. Sa kohë ka Doni që është pjesë e grupit? Doni. Çka ke dy më? Ka gjithmonë një përgjigje Doni. Doni është gjithmonë. Doni këtë vit ka filluar në fakt. Këtë vit ka filluar. Këtë vit ka filluar. Dhe vjen me dëshirë. Vjen me dëshirë. E përgjithsisht djemt kanë synime pa çkuar po në aktivitete të tjera, por jo kënaqet. Po ndryshon, po ndryshon dhe me djemt. Ka filluar të angazhohen. Se unë nuk bëj balet klasik, bëj modern, jazz, hip hopin, latinet, po po. Argotim dhe i fusin fëmijët në një botë tjetër që edhe i nxit pasionin, ndërsa klasiku është diçka më specifike. Është tjetër gjë, është tjetër gjë. Do të thonë duhet ta ketë lindur fëmia që nga parametra trupor që bëhet më atje. Ti besoj evidenton se cilat mund të jenë, po themi disa nga
talentet që mund të... Po, po, që kanë lindur, sigurisht, po, po, i kam piketuar edhe punoj edhe ekstra me ta. Me gjitha të, unë e shoj që këto nuk po rinë do t'ullur, nuk po rinë do t'ullur, apo jo? Duan të kërcejnë. Ju do një tjeni vetëm në lëvizje. Tani, do bëjnë një gati ati ku ishit pak më parë, ja kështu si flutra të vërteta, avash, avash. Shpito, Doni. Po, gjeni vënd e tuaja. Si që ishit? Mere partnerin tënë, shumë bukër. Nga të veshë. Ma, pa shumë, Nila. Ja, gjeni vënd e tuaja për të bërë gati për një kërcim ndryshe. Mu t'i orientosh pa problem, Regina, nëse ke nevoj, sepse duke qënë se fëmijët ndo njërë edhe pësë mu them nuk është nevojshme që ato të kërcejnë realisht në perfekcion dhe bukur, se mjafton prezenca e tyre, mjafton dhe ndo një nga të rejë se mundshme që bëhet në studi dhe ato duke mbukur. Kështu që tani po bëhen gati, po pozicionohen për të nësil një tjetër interpretim se dhe këtu me sa duket nuk ishin shumë komod. Besoj, janë gati, apo jo, Regina? Kështu që jemi gati, fëmi? Le të filloj muzika. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the quiet jungle, the lion sleeps tonight. Bravo, ashtu dukeni shumë të bukur. Ja, duhet e kjo përshëndetja fundit. Tani këshu me qëtësi, do vini të ulleni prapë. Në majtë gishtave. Ati ku ishit, bravo. Majtë gishtave, shpit, shpit, hajde ima. Pa u përplasur, pa u përplasur, se të gjithë do ullën prapë dhe kam vënë. Bravo. Hajde, Doni. Të mbajtë të shumë bukur. Flutur, ullu si flutur. Ullu si flutur, Ajla. Ajde, zemër, ajde ullu këtu. Mos rrinë në tokë, se ka vënë për të të... Jo, zemër, atje, të ullet këtu. A, bravo. Tani, unë dua që të më thoni ndo një vjersh që keni mësuar për vitin e ri, për festat, me Merry Christmas. Keni mësuar për këtë ko? Të gjithë pas keni mësuar. Ajde, do të fillojmë bashkë. Hë, ma thuaj një. Shiko ati të kamera dhe fillojmë ma thuaj vjershë. Apo do të kujtosh një? Livja. Mja, ha, me ndo pak, me ndo. Kush e di që e ka gati? Una! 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 E këti? Ha, njerë fillo. Si mbetë të talë, ju të filloj dhe njerë dhe onë, ja? Livja,
Livia, u luaj. Hajde don. Shkate shpesh. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas and a happy We wish you a Merry Christmas. E dini u këndon edhe ju. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy new year. Pra ju dini edhe anglisht, një duart rrokitje për veten. Bravo ju qof. Ju lumt. Domethënë këtë këngën e dinë të gjithë, edhe pse në anglisht e keni mësuar. Bravo Deoni. Kush ta ka mësuar këtë vjeshtë mësuesja? Mira. E përshëndesim mësuesën Mirën që i ka mësuar Deonit vjeshtë dhe e ka bërë djalë kaq të zgjuar. Kush do të thotë një vjeshtë tjetër? Hajde, fillojmë. Të gjitha do thoni, të gjitha ju që dini nga një vjeshtë që ka të bëjë me festat. Filloj. E harrove pak? Po. Mirë, me ndohë pak, sa të kujtoj dikush tjetër. Hajde. Të gjitha harroke një kur merë një mikrofonin. Emocionon. Jep ja kësaj bazës e orkipë. A ta ka lënë një randere gjitha në kratë tjetër. E provojmë një ullë zemër. Ja na erdi viti ri, sa jam i gëzuar, por si unë dhe zofëmi, pres për ta festuar, boras bardhi tej për tej, fusha e dhe male, vitiri do të na gjej, me kënge me vale. Bravo! Kush e di ti vazhdimin? Dhe stolisa brevin ti me e pak mikrofoni? Bravo! Vazhdoj e pjesën tjetër këndoni të gjithë nëse e di një këngë. E stolisa brevinti, melodramerie, era jashtë në të fryj, le të fryj ndërbyje, plot dhurën viti ti, ose shumë të dua, plot dhura ta për sëri, do të zjetër lua. Bravo! Boshëve, ju i di keni të gjitha vjeshtat. Ti gjatë gjithë kohës, më the që di një vjeshtë bukur, ha ma të regoj një qeku. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way, on and on with Sarah, what a song to play. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way, on and on with Sarah, what a song to play. Bravo! Ju i di keni të gjithë, se sigur t'i keni mësuar në korë. Po ndo një vjeshtë tjetër, dim për festa? Di, t'u kujtua? Hajde njërë. Hajde njërë t'a t'i shojmë. Ja kështu të gjithë si që jemi. Ja, ma evi. Të kujtoj pisa tjetër? Hajde njërë, e provojmë edhe njërë tjetër. Ja të gjithë si që jemi. Në këtë kopësh. Kaq të bukur. Të janë vjeshtat që kanë mësuar në kopësh, ka dhe emocione para kamerave, se ju nuk keni mësuar të dilni para kamerave, apo jo? Keni pak emocione? Me gjitha të, është një ditë e bukur, sepse ju keni dalë në kamera, po thoni vjeshtat që keni mësuar, besoj shkoni të gjithë në kopësh, apo jo? Pa! Madje, në kopësh bëni edhe prova për festën e fund vitit, apo jo? Besoj aty mësueset ju mësojnë edhe vjeshta, sepse se cila nga ju ka nga një pjesë, nga një interpretim, apo jo nga një këngë për të thënë. Pa! Pa, i mba një mënd, apo i keni arruar? Pa! Ta një kush do më thëtë kush, kujtoni një kush mba një mënd vjeshtë, në njërë. Bishtalecja vogël, këtu ta provoj njërë. Ja da erdi vitiri, sa ja be gëzuar, po si u dhe zofë mi, petë ta festuar, bora
kaq. Mjafton kaq. Tani tham tre këngë që janë për festa. Kështu që i kemi showgirl këto vajza. Po, po. Mund të presim gjëra të mëdha nga këto në të ardhmen. Kështu që do të jetë kujtim i bukur ky sot, më se ndoshta kur të rriteni, që të bëheni hyje të vërteta që do të dini në spektakle dhe kudo në televizion, do thoni, ua, kur isha e vogël kam recituar atë vjersh. Kështu që sot ju duhet jeni si zonjusha të vërteta, apo jo? Po këto veshje ka shtë bukura, Regina. Mundojni që çdo koreografie të përshtasni edhe veshje? Po, po, mundojmi. Të bëjmë sa të mundemi. Mm-hmm. Sepse këto veshje, unë nuk ju anshes prindërve, absolutisht, po i bëj vetë, mm-hmm. dhe mundojmë që ti mbaj dhe ti jap vetëm në shfaqe, fëmijëve. Pra i veshin atje dhe i kthejnë përsëri në kurs. Dhe naturisht janë të shfrytzueshme. Janë të kushtueshme. Të gjitha brezat po, po. Që do të vinë, sepse këta fëmijë do të rritën, ama do të vinë të vegjël të tjera, po jo. Është shumë e rëndësishme pra këta fëmijë të mësosh edhe jo vetëm kërcimin, por faktin se si të jenë personazhe, personalitete artistike, apo jo. Po, mua ka shumë rëndësi kjo. Ka rëndësi formimi i tyre. Baleti është primar me sa kam vënë nga eksperiencat që kam pasur me fëmijët, sepse kanë ardhur fëmijë shumë të ndrojtur në kurs, në kurs, dhe sapo janë ambientuar, janë shoqërizuar me fëmijët e tjerë, kanë filluar, janë bërë më të chilltër, më të hapur, më të qeshur, ndryshon komplet karakteri i fëmijës. Dhe aty fillon ai pëlqen pastaj krijon vetbesimin, që fëmijët nxjerrin pa talentin që mund të ketë. Dhe në çfarë moshe do të ishte e duhur që këta fëmijë të jenë pjesë, po themi, të kurseve? Në vazhdimësi. Po, do të thonë çfarë moshe duhet të nisin, kur është mosha më e vogël? Ulun një herë të çifash. Nëse fëmijët do të ishin të gjithë si Deoni, me këtë shkatësi, mund të nisin edhe një vjeç. Sugjeroja që 4 vjeç që sa është ai, po. Deoni? Jo të gjithë janë kështu. Kështu që një moshë që do ishte eksakte, mund të ishte 6 vjeç, edhe 5 vjeç, nëse fëmijët janë të qëndrueshëm dhe stabël, pra kanë krijuar distancën nga prindrit, është mosha ideale. Megjithatë një kurs kërcimi i bë fëmijët që të vinë me kënaqësi, me qejf, nuk është një nga ato kurset ku prindërve i duhet t'i mësojnë, të luftojnë për t'i përshtatur, apo jo. Jo, nuk është. Aty mjaftojnë vetëm herët e para. Sa për t'i sjellë në bashk punim me fëmijët e tjerë, se pastaj ata ambientojnë vetë. Dashuria ime nuk i mungon. Që që... Si për kushtimi, si dashuria, kështu që nuk është mungesë. Që është një kohë që ka fëmi kalojnë aty. Dhe sa të lumtur jemi ne gjithë televizioni, edhe unë jam shumë e lumtur që ishit sot me mua këtu, a jeni kënaqur? Po! Edhe unë jam kënaqur shumë. Uroj që të bëheni të gjithë fëmijë të talentuar, të mirë, të mos bëni gabime dhe që vitin e ri ta kaloni sa më bukur. Do themi gjithë së bashku gëzuar vitin e ri 2017, jeni gati? Atëherë do themi 1 2 3, kur them 3, ju të gjithë bashk. Gati? 1 2 3. Gëzuar vitin e ri. Bravo! Bravo. Dhe uroj që ketë një vit i gëzuar dhe për të Regina, duke të turuar punë të mbarë. Besoj ti punon vetë, por ke dhe bashkëpunëtor, apo jo? Kemi dhe bashkëpunëtor, nuk do të haroj, do të përmendim pa tjetër, sepse ai ka qënë një nga nismëtarët e këti kursi, që është rihapur, ka 2 vjetë, që vazhdojmë, është Albinako, do cilën falenderoj me zemër. Ka qenë përkras dhe mbështetës i fort i këtyre fëmijëve. Gjithashtu i ka hapur dhe shumë rrugë të tjera. E falenderojmë me zemër. Për çon edhe pesë aktiviteteve se është një stimul më vetë apo jo. Sigurisht. Dhe besimi që ai më ka dhënë si mua, si mësuese dhe këtyre fëmijëve është diçka shumë e madhe sot, sepse jo çdo kush mund të ta jap. Gjithashtu dhe televizioni juaj që jep mundësinë e shfaqjes këtyre fëmijëve, shumë faleminderit. Faleminderit edhe ju që ishit sot këtu, sepse është një angazhim më vete, të sjellësh të gjitha këto princesha, të gjithë këta angjëj këtu. Doni, gëzuar vitin e ri. Të të pufa faqen? Ha? Ku e ke faqen? Puthe me ti. Dhe kështu mi që dashur e mbyllim transmetimin me shumë dashuri, me shumë talente, uroj që të kaloni dhe ju një ditë të bukur sot. Miru pafshim! Bëni me duar të gjithë.